Jo së bona, po e mësua mirë atje dhe zit koha, dhe ma mirë ashtë jetë atje. Fëmija, gruja, normal është një fare. Do me thonë, ke kriju edhe familja atje? Po, normal. Jemi për emisionin 05, jam Podujev për pyetjen. Kush e fiton zgjedhjen Podujev? Vallaj, po zgjedhën s'di sen heq. Nuk e din? Ja, nuk e tej këtu edhe nuk di sen për zgjedhje. Ku jeton me çka Jetej në merret? Finland, Helsinki. Në Finland. Po. Apo më tregon, je nga Podujeva? Nga Podiva, këtë vendasi Podive si jam. Apo më tregon tash sa vite je në Finland? Pa e Helsinki. tash e bëj 9 vite. 9 vite. Apo më tregon çka të shtyo me lëshu Podujevën e bukur për Helsinki? Vallaj, veç për qaf. Veç për çfarë? Veç për dëshirë edhe shkova atje mbetët. Apo më tregon çka punon atje me çka merresh? Punoj ndërtim, si kishë Ndërtim. parë, po. Sa është e vështirë puna që? Nuk është vështirë, se mësua dhe shumë është diçka punë. Ande janë temperaturat goxha të ftofta. Ftoft, është në momentin e ftoft. Kur po vjen në Kosovë, po përshtotesh? Po, Apo të pëlqen më shumë këtu apo atje? Allah është ma shumë atje. Ma shumë atje? Ma shumë se këtë. Pse? Zi e mësua atje. Qyshbe? Për 9 vjet Je u mësu se bonë ti. finlandeza. Jo së bona, po e mësua mirë atje dhe zit koha, dhe ma mirë ashtë jetë atje. Fëmija, gruja, normal është një fare. Do me thonë, ke kriju edhe familja atje? Po, normal. Në rregull, apo më tregon, po besoj që e thënë në vite, fëmijët janë goxha të vogël. Po, më qika është e madhe 8 vite. Mashallah, Po. edhe 100. Inshallah, Inderum, faleminderit. fëmijët kanë dëshirë, pavarësisht që është e vogël vajza, kur vjen Kosovë, kalon mirë, ka familjar, ka moshatar të saj. Qysh e sheh vajza jote Kosovën? Pa e shesi vend, dhe më thonë, vend të mirë e shesi, i pëlqen Kosova, këtu për shama ka familjen, ka gjithë, këtu është mirë, dhe i pëlqen për ato. Në rregull. Se është për shembull i pëlqen e shkolla, është më lehtë, mësimet janë më lehtë, sa të shumë të vështira. Ashtë. Inderum, faleminderit shumë, kënaqësi që u taku. Kalofshi mirë gjithashtu. Kalofshi mirë. Respekt. Natën e mirë.